Me ndryshimin e drejtuesve, unë kam pas respekt dhe kam respekt për drejtuesit e policisë. Në nivelin vendor, sidomos, ata janë përballë me problematika shumë të mëdha. Edhe drejtori i ri që ka ardhur, sigurisht kam pas rastin të takoj, edhe kur kemi diskutuar në nivelin rajonal, pikrisht në Shkodër për çështjet që kanë lidhje me krimin. Por edhe policia nuk do të mund ta bëjë vetë me këtë në Shkodër, do duhet të punojë struktura e gjithë dhe pastaj do duhet të përdoren mekanizma të specializuar për ta bërë këtë të mundur, sepse ndryshe ne kemi hyrë në një cikël i cili vështirësisht nëse nuk ndërhyhet vështirësisht se do të na lë vetë. Dhe në fakt kjo larja e hapeve, ashtu sikurse në fakt u deklarua edhe nga ana juaj, nuk mund të jetë në rënje të lirë në Shkodër, përkundrazi ne duhet të bëjmë diçka. Kuptohet që kjo prapë them nuk bëhet vetëm, mbase nuk bëhet vetëm as nga policia, mbase nuk bëhet vetëm as nga qeveria. Dhe duhet të bashkunohet me njerëzit. Por për këtë duhet siguri dhe duhet seriozitet dhe marrje përgjegjësive. Gjë që unë nuk e kam pa. Unë jam një ndër njerëzit që bashkunoj shumë mirë, sidomos me forcat e policisë, unë kam bashkunuar dhe bashkunoj shumë mirë. Mendoj që të gjithë ne duhet të bëjmë diçka që të themi stop. Ne mund të diskutojmë për turizmin, ne mund të diskutojmë për ekonominë, ne mund të diskutojmë, por kurseci nuk mund të marrim këto parat pa diskutuar çështjen e sigurisë publike. Dhe ju rastisht na kena një rritëm të lartë të migracionit, të pa imagjinueshëm. Sigurisht ne kemi një rritëm shumë të lartë të mbylljes së biznesit në Shkodër. Kemi rënje të turizmit në Shkodër. Fatkeqësisht në vitin 2016 ka pas një rritje, në vitin 2017, 2018 ka pas një rënje të dukshme. Dhe mendoj që kjo do të na shqetësoj shumë, Kjo dhe kjo është përtej po themi të qenurit Parti Demokratike, Parti Socialiste, parti të tjera, sepse është interesante për qytetarët, nuk është ky fakt. Fakti është që ne kemi një situatë problematike në Shkodër, që do duhet bëjmë diçka. Unë atë nuk e di, unë nuk jam një specialiste për këtë çështje. Por kam detyrën me e thënë me zënën e nalt që frika është shumë e madhe. Tani të gjithë ne mund të themi që janë bandat kriminale, janë larje e sapesh e berra. Shteti ka në dorë dhe duhet të marrë përgjegjësinë që ta parandalojë. Kjo do të thotë që krimi merr edhe më shumë zemër, influencon në çdo instancë. Jo për rastisht korrupsioni ka nivele në rritje në të gjitha institucionet. Njerëzit janë kohë të këqija, tha dikush dje, por njerëzit e nervshëm. E prandaj e të mirë në këtë rast. Prandaj na kena përgjegjësinë që më u përball dhe më u përball me seriozitetin që na takon. Sepse po na bëhet për ditë edhe më jo vetëm e papranueshme, por po shkojmë drejt një pasigurie absolute, gjë që është e frikshme dhe është e frikshme për të gjithë qytetarët. Kur flasin qytetarët e parë, fillon frika dhe unë ndjej sa do të fortë që të jemi në këtë vend. Thash, ne jemi qytetarë, jemi familjarë dhe i kemi edhe përgjegjësi pastaj. Kur fillon ti qytetari i parë, imagjinoni se si përfundon te qytetari i fundit. Po flas me zemër sepse mendoj që duhet të fol me zemër. Un ofroj gjithë bashkëpunimin që duhet. Ne kemi trupa policore të specializuara, ata janë përpjekë apo nuk. Por do duhet të gjehen mënyra efikase të që ta bëjnë atë të mundur, sepse nuk mundemi dhe nuk kemi edhe më forcën me besu që nuk gjehet autori apo që nuk paranalohet. Nuk, unë faktën nuk mune me e besu, nuk du me e besu kështu, ne du qenë. Kishe nevoj me e thanë, sepse pare të gjithave kjo është që është janë numër një që duhet të trajtojnë në shkollë. Unë i urej suksese, i urej suksese dhe drejtorit të rritë të policisë, që nuk e di. Sigurisht njerëzit në Shkodër janë njerëz bashkëpunues dhe duan shumë dhamën. Prandaj po diskutojmë që do ta kemë koordinimin dhe bashkëpunimin me pushtetin vendor. E sidomos duhet krijojmë besimin tek njerëzit që shërbejnë askush për këtë pjesë. Do ta bëj që të ikim gjithë një sa më parë. Të zonë kryetare, ju falenderoj për se vetë ndi që është punë kimi sinqert këtu dhe vlerësoj. Sigurisht ne jemi të gjithë në jetën si do që të rështohë, ne një mërën një varë, për të partijë e pozicioni politikë të zbjetin, nga varë këtë një dalë të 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 të
Ju përmendët çështje që perceptimi, ndjenja e pasigurisë dhe sigurisht ka një përkufizim të tillë që thotë siguria është e barabartë me mungesën e frikës. Për sa kohë ka frikë, nuk ka siguri dhe nuk ka rëndësi se si jemi me shifra. Se dhe kemi një situatë që meriton vlerësim dhe prandaj kemi bërë ndërhyrje dhe do vazhdojmë me ndërhyrje të forta në Shkodër. Për arsye se Shkodra na gjeneron një pjesë të madhe të krimit në nivel kombëtar. Rreth 20% të vrasjeve në shkallë shqiptare i prodhon vetëm Shkodra si qytet. Kjo është një paradoks krejtësisht i papranueshëm. Për ne si qeveri, si qytetar, si Shkodër, si tjerë. Dhe personalisht në Shkodër, e u thënë herë tjetër në Shkodër, lidhjet e mia në Shkodër janë të tilla që është një vend ku nuk ka nevojë për hotel. Pra kam edhe shumë lidhje personale të cilat më bëjnë dy fish ose tre fish të angazhuar që të bëjmë maksimumin për këtë qytet. Ajo që është e rëndësishme për mendimin tim është që të bëhemi bashkë për ballë krimit. Krimi nuk është një aftësi për masave që sa mund na shkaktoj frikë, absolutisht. Asnjë frikë nuk mund kemi. Nuk është aq i madh krimi sa na bëjë të shkaktoj frikë. Sapo ka filluar ti? Edhe herë, kjo është bindja ime. Mirë, kjo është bindja ime. Rëndësi ka që ne të bashkojmë fortët. Po jap një shembull të thjeshtë. Para po atë ditë që ndodhi krimi këtu, u paralajmëroi një krim ngjashëm në Shkodër, në Lezhë, ku një i ri, gati, ishte edhe në moshën e 17 vjeç, i porositën për të bëjë vrasje, u kapë, sepse funksionoi një mekanizm e sigurisë i cili parandaloi një vrasje të rëndë, por ne na duhet që përveç policisë duhet të mobilizojmë të gjithë shoqërinë për të bërë palë, dhe për të bërë bashkë me të për të përballuar krimin. Në këtë kuptim them që jemi shumë herë më të fortë, nuk bëhet fjalë që nuk ka asnjë hapësirë për të patur frikë nga krimi, për sa kohë ne bëjmë bashkë energjitë dhe vijemi atij përballë dhe nuk e nxisim. As përmes heshtjes, as përmes inkurajimit, as as përmes mos bashkëpunimit. E rëndësishme është që të bëhemi bashkë, të jemi bindur që do të realizojmë, ne do të i fuqizojmë kapacitetet tona të policisë në Shkodër. Jo më kodi kanë ftuar dhe drejtorët e dy drejtorive vendore fqinjet, Kuksit dhe të Lezhës, për të thënë edhe një mesazh që ne do të mobilizojmë burime nga këto drejtori drejtimi Shkodrës, me synim që siguria në Shkodër të arrijë parametrat optimal, jo vetëm shifra, por edhe perceptim, sepse e rëndësishme është perceptimi. Nuk duhet të ndihem frikë. Për sa kohë thashë dhe, nëse ndihet frikë, kushdo që ndihet frikë, dhe nëse ndihet frikë kryetaria bashkisë, do të kemi një problem të madh. Sigurisht që fola në vit fort. Dakor, jo, qartë. Qartë. Edhe fillonte unë, mendoj që marrën vetë. Por këtë problem ne duhet ta zgjidhim dhe do ta zgjidhim se s'bën, sepse e kam thënë Padre Fishta një shprehje të bukur kur tani në hajat Parisit thotë Zoti ka emëruar Shqipërinë kur i nat djallit e të shqiptarëve. Edhe unë them që ne kemi për të arritur për ta vendos sigurinë në Shkodër se zbën dhe këtu, për këtë nuk ka asnjë mundësi tjetër, asnjë opsion, asnjë alternativë. Sepse e rëndësishme është që qytetarët e Shkodrës janë qytetarë dhe përsa ko qytetarët bëhen, vjen për balë krimit, nuk ka mundësi, Shkodra ka fyë gjana për të mëdhaja se sa 2-3 kriminelle. Ka fyë gjana shumë për të mëdhaja, rreziqe, ka zmrapsë rreziqe shumë herë për të mëdhaja, se sa rrezikut që vjen nga 2-3 të qartën njerës të verbër që ka marrë zoti ment edhe vrasin njëri tjetërin, për fatin tonë keq edhe për turpin tonë, por unë jam i bindur edhe i angazhuar përësisht që të bëhet gjithçka që në këtë qytet të kthehet ai dinjitet që merton qyteti. Qyteti është shumë i madh se ne të gjithë, na ka dhënë gjithë dhe ne, ju si Shkodran po, apo dhe ne si Shqipni na ka dhënë shumë, dhe të gjithë krenohemi me të, dhe gjithë jemi të gatshëm dhe detyruar dhe të angazhuar për të bërë maksimumin që ky qytet të marrë atë që merret, dinjitetin e tij.
Sigurisht, unë marrë pjesë këtu sepse është një detyrë ligjore, por nga ana tjetër, kam nevojë të diskutoj disa çështje që mendoj që janë shumë të rëndësishme, që mendoj janë edhe problematike shumë e madhe, vazhdim e kanë problematike të madhe. Pikë parë duhet të dohë jashtë politikës dhe mendoj që kjo është e parë dashur lutem. Në mënyrë që me qenë se media janë pranishme, sepse si mos të vajtohet kështu. Por e vënë duke këtë fakt, sepse çështjet që duhet trajtuar nuk lidhen posaçërisht me detyrat e koordinimit në nivel prefekture, jo vetëm, por mendoj lidhen edhe me një nivel përgjithësie që ne të gjithë bashkë duhet të kemi atë përkundrejt qytetit të Shkodrës. Sigurisht situata në të cilën prefekti i ri emërohet dhe prefekti i largohet, zoti Muroja, nuk është asfak i mirë. Ne kemi ndoshta që nga viti 2018 që kaloi një situatë sikurse ju e dini shumë vështirë, mendoj që ngjarjet e fundit janë bërë problematike. Në fakt jo përmendet në fjalën tuaj, por fakti është që nuk është vetëm Shkodra, është paketësim fakt për qytetin tonë. Ne kanë se jenë edhe në prag të sezonit turistik, të mund ne duhet ta mbrojmë qytetin tonë edhe ta duam qytetin tonë dhe ta promovojmë qytetin tonë si një vlerë e rëndësishme e zhvillimit. Dhe fatkeqësisht Shkodra, por jo vetëm Shkodra, edhe duhet të cilësohet që është në Vlorë, është në Elbasan, është edhe Durrës. Po me kanë se jena në Shkodër, fatkeqësisht Shkodra promovohet si qyteti ku ndodhin vrasje, ku grabitin njerëz, ku ka problematikë të sigurisë edhe në me që kjo në shqetëson edhe në shqetëson shumë. Dhe një po flasë këtu si qytetare, pikë spari, flasë si gru, flasë si një nanë, flasë si kryetare bashkisë Shkodër, flasë me shqetësimin e gjithë qytetarëve. Qytetarët e Shkodrës janë qytetarë shumë të edhe janë njerëz që duan me jetu në qytetin e vetë dhe duan shumë qytetin e vetë edhe aq më shumë kur bëhet fjalë me jetu në një vend që është vendi ndër më të bukur në Shqipëri. Sigurisht ne të gjithë kena marrë disa përgjegjësi që duhet t'i çojmë deri në fund dhe kjo punë do duhet merret me seriozitetin që ka. Nuk mendoj që është marrë me seriozitetin që ka. Fakti që kemi disa vrasje, nën vrasje, dy të zhdukur e me rrallë, asnjë nuk është zbuluar deri më tani. Nuk janë bërë veprime për me paranalu dhe ky shqetësimi jon ndoshta më i madh, prandaj kam pasur atë reagimin asaj dite, ne do të bënim diçka që të paranalojmë. Detyra jonë është që mos i lënë të hajnë kokat e tyre përkundrazi. Duhet me bëtë mundur që të ndalojmë dhe të parandalojmë me sa fuqi të kemi, me investime, me mekanizme, me infrastrukturë. Policia duhet ta gjejë mënyrën, forcat e specializuara duhet ta gjejnë mënyrën dhe ta bëjmë atë të mundur. Strukturat e qeverisë qendrore, strukturat, sidomos strukturat e policisë shtetit, ministrisë mbrojtjes do të jenë në dispozicion, do të jenë të angazhuara, të gatshme për të bërë gjithçka, çdo sakrificë me kusht dhe ju lutem që vetëm ti mbështesni se pak mbështetje, qoftë edhe morale, është inkurajim i madh që ta njerëz ta ndjejnë veten në shtëpinë e tyre, që të punojnë fort dhe të japin atë që meritojnë qytetarët tuaj. Jam tret i qartë që pritshmëria dhe nevoja e qytetarëve të Shkodrës për më shumë siguri është e lartë. Jam i qartë që edhe një sezon i ri turistik, si disa po nisë, po edhe fushata e re e zgjedhjeve vendore do të kërkojë edhe një angazhim të shtuar të strukturave të policisë dhe të rendit publik ndërsi për të garantuar sigurinë e nevojshme për qytetarët. Jemi të gjithë të informuar që niveli i sigurisë në qarkun e Shkodrës është sfiduar disa herë gjatë periudhës, pra gjatë viteve të shkuara. Kemi patur goditje të forta dhe të rënda në drejtimin e sigurisë publike, të cilat janë produkt i një krimi të organizuar dhe të pjekur ndër vite, i cili ka arritur të shojë rënjë në për fatë keqë në qarkun e Shkodrës, por veçanërisht në qytetin e Shkodrës, paradoksalisht në qytetin e Shkodrës, i cili në fakt
njëhet për krye qytetarinë e Shqipërisë, për vlerat në dhanë, një qarkë dhe një qytet që i ka dhanë Shqipërisë, një pjesë madhe të vlerave të saj, në gjitha fushat, në fushat, në histori, në art, në kultur, në sport, edhe në shumë sektor të tjerë, pra që qytet që i ka dhanë Shqipërisë, vërtet, pjesë madhe të vlerave, për fatë kesh edhe ka është goditur nga krimi, gjatë i akumuluar këtë për disa dekada, me gjithë sukseset e mëdha që janë arritur, dhe goditet e mëdha që janë dhënë krimit, ende me të një sfide madhe. Dhe besoj që edhe drejtori i ri i policisë, pra drejtori i ri i drejtorisë vendore të policisë, bashkë me stafin e tij aktual, dhe me përforcimet e reja që do të marri, pa asnjë kursim dhe pa asnjë hezitim nga Ministria e Brendshme, besoj që do të jetë një gjendje që të arrijë të thelloj punën e bërë deri tani për të garantuar që siguria në qarkun e Shkodrës do të jetë në nivelin që meriton kultura dhe qytetaria i qarku. Në të njëjtën kohë gjej rastin që edhe t'i bëj thirrje të gjithë qytetarëve të Shkodrës që të bëhen pak, bëhen pjesë me policinë e tyre përballë krimit dhe përballë të gjithë atyre që e cenojnë sigurinë, qetësinë dhe jetën normale të qytetarëve të këtij qarku. Dhe shpresoj dhe besoj që prefekti i ri në krye të punëve në prefekturën e qarkut, duke koordinuar të gjithë degët vendore, duke pasur bashkëpunimin e drejtuesve të njësive qeverisës vendore, drejtuesve të bashkive, besoj se do të jetë një vlerë e shtuar në përpjekjen e qeverisë shqiptare për ta përmirësuar jetën e qytetarëve të Shkodrës, për të përmirësuar sidomos nivelin e shërbimeve. Tash më do të kërkoj lesë se besoj se do të bëjmë konferencë në shtypin. Qoftë kam diçka për mendje fundamentale. Po. Ju falenderoj shumë, sukses të gjithëve. Nuk është çështja e vullnetit të një personi. Ajo që deshta me thanë edhe e thash me shumë qiktërsi, e mendoj duhet me ma kuptu ashtu si kur e thash. Edhe nuk është as pak politike. Unë them ato që them edhe mas kamerave, e them edhe për para kamerës. Them këtë, që nuk e bën as 3 vetë që e duan Shkodrën e punoj me vetë mohim, nuk e bën edhe një polici vetëm në Shkodrë, këtë them. Do të duhet të ketë forca të specializuara, ne duhet të parandalonim ngjarjen. Në këto histori ka pasur dhe njerëz të pafajshëm që kanë hangër plot. Që do thotë që sigurisht, deshi lutem, ne po flasim për anë. Para një jave nuk më thënë këto opinion. Po, tash forcat e policisë janë të përgjegjshme dhe duhet të jenë të përgjegjshme. Po ju s'mund largoni kështu. Po se është korrekte me këtë shto. Qose nuk e shqetëson qeverinë, për mua s'ka problem. Me që jemi për media, keni qënë në person së kërstimë? Është gjithë pushtetin në presion. Është gjithë pushtetin. Është gjithë për ju personalisht. Është gjithë pushtetin në presion. Unë deklarë dhe një e bërë publike, që të mos kështë që nuk ka për.